Në Gjozi. Me mua. Sa të mendohet Nazarkot me ty? Pyetje vështirë. Natyrisht që nuk janë të gjitha në temë. Gjetit pa përgatit pyetje, kështu që. Dhe natyrisht do ta nisja me lejen tënde, duke thënë diçka që ndofta nuk përkon fiks me pyetjen, po që... Jo, dua me pyetjen sepse... Ma lejo të lutem vetëm një frazë. Okej, një frazë. Pa më të voglën ironi dhe as hipokrizi, realisht mua më pëlqen shumë që të ketë protestues në shesh kundër kësaj qeverie. Pse? Okay. U bë një stin shumë e gjatë kur të gjitha pushtetet përveç presidentit praktikisht ishin në një anë, kur parlamenti ishte formal, kur opozita ishte totalisht e qarë dhe nuk dije se çdo ndodhte, kur thuaj se do ta marr veten kur. M'fal. Kur Rama kishte fjalën Alibalit, bëra një pyetje shumë konkrete, shumë të shkurtër. Janë apo nuk janë këta njerëz anti-amerikanë? Jo, pra ta mbaroj frazën dhe do dal direkt ke fraza dytë. Kur Edi Rama merrej dhe vazhdon të merret më shumë me çështje ndërkombëtare, sikur është i dërguar jo KB-së Shqipërisë se sa me çështje të politikës brendshme, të situatës shumë të keqe ekonomike etj. Etj. Pra, është një akt i shëndetshëm që qytetar protestojnë, qoftë edhe nën strehën më të pa përshtatshme politike, do ta them edhe këtë tjetrën, që për mendimin tim është ajo e Zotit Berisha. E dyta, vite pyetja juaj. Unë pajtohem me shifrën që jep Alibali, po pajtohem gjithashtu dhe me konceptin e Zotit Balliu, i cili thotë se numrimi i that i personave nuk lexon drejt kauzës. Zoti Balliu flet në parlament. Në rastin konkret më vjen keq t'ju them që nuk e keni të saktë këtë gjë, sepse kemi kjo protestë nuk ka të bëjë shumë me mesazhin, se sa ka të bëjë me mesazhin ndoshta në gjykimin tim modest është sa persona i shkuan sot Zoti Berisha në protestë. Ishte e thirrur prej ti. Më fal. Ishte një comeback, një kthim. Jetojmë, nuk është comeback, lutem. Okej. Okay. Jetojmë në këtë vend dhe e dim çfarë peshe specifike ka Sali Berisha në jetën politike shqiptare. Kur këtu thuhet deri që edhe nano që ka 20 vjet që ka ikur, ka ende një kisht vogël të vetën me ndjekës, sot, imagino Berisha që ka qenë praktikisht në Partinë Demokratike dhe që është një peshë e madhe në Partinë Demokratike. Për zotin Nano tregon një histori tjetër. Më fal, lutem, mos ma tek zot. Mos ma tek zot. Me një nga miqtë e vet biznesmen dhe thasë se stara njëri telefonit. Mos ma, po. E di këtë historinë, është histori e vërtetë. Nuk është jo të gjitha historitë shkojnë me këtë që po flasim. Megjithëse, po, me që folim për kishën e zotit Nano. Po, pra, po, këta janë lider të vjetër historik që kanë përkras shumë. Dhe nuk thuaj kot që njeriu që vendos de facto në Partinë Demokratike është Sali Berisha. Më fal. Prandaj, unë sot nuk jam fare i habitur me pjesëmarrjen. Ju kujtoj që është jo vetëm rikthimi Berishës që përbën një element kurioziteti. Ju kujtoj që është protest. Kërkoj ndjesë, unë do fajyra po më drejtua prandaj. Jo, drejtova me një pyetje shumë konkrete, a janë dele ata atje apo jo? Është protest kur litri i naftës ka vajt 2600. Do të thotë ka arsye për të protestuar nga mëngjesi në darkë.